Në një ceremoni të zhvilluar në ambientet e Ministrisë së Mbrojtjes së Ministri Arben Imami, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksandar Arvizu dhe shefi i shtabit të ushtrisë përshëndetin ekipin e kombinuar shqiptaro-amerikan që në nëntor do të niset për në Afganistan. Trupat do të jenë pjesë e misionit të NATO-s në terren i njohur ndryshe si ISAF. Pas një stërvitje 7-mujore në Shtetet e Bashkuara, Shqipëri dhe Gjermani, garda New Jersey dhe ushtarët të shqiptar do të shërbejnë bashkarisht për muaj në Afganistan. Ministri Imami tha se misioni ISAF nuk do të mbyllet pasi angazhimi i Shqipërisë në Afganistan do të vazhdojë edhe pas vitit të 2014, me qëllim që sakrificat dhe gjaku i ushtarëve shqiptar dhe amerikanit derdhur atje të shërbejnë për një Afganistan më të sigurt. Sakrificat e popujve dhe të ushtrive tona, gjaku i amerikanëve, i shqiptarëve, i danezëve, i holandezëve dhe i shumë popujve të tjerë për lirinë dhe paqen në Afganistan të shpërblehet me një Afganistan të sigurt, jo më një safe haven për grupet terroriste, për Al-Qaidën e tjerë. Ndërkaq, ambasadori i Shteteve të Bashkuara Aleksandar Arvizu theksoi se kontributi i Shqipërisë në NATO njihet edhe jashtë saj dhe për këtë vend hynë vlerësohet të shumë. I want to thank you for your participation in this NATO operation. Pjesëmarrja në këtë operacion të NATO-s që mbështet misionin më të rëndësishëm. Kontributi i vazhdueshëm i Shqipërisë në NATO njihet, vlerësohet dhe më besoni, çmohet shumë. Albania contributes the second most soldiers. Kontributi i Shqipërisë dallohet dhe vlerësohet anëkën NATO-s. Shqipëria renditet e dyta ndër gjithë partneret e NATO-s për nga kontributi me ushtar për produkt të brendshëm bruto. Dhe me këtë kontribut të sotëm, Shqipëria do të ketë dislokuar rreth 255 trupa në Afganistan. Kontingenti përbashkët të përbëhet nga 20 ushtarë shqiptar dhe 12 amerikan. Me këtë grupë shkon në 255 të numri trupave shqiptare të angazhuara në Afganistan.